nderuar, mirëmbrëma dhe mirë se vini në Jeta në Kosovë. Sonte do të mund t'i ndiqni dy intervista. Njëra është me Ditmir Bushatin, ministrin e punëve të jashtme të Shqipërisë, dhe tjetra me Delawie, ambasadorin amerikan, i cili është duke e lëshuar Kosovën pas përfundimit të misionit të tij. Ta ndjekim së pari intervistën që e zhvillova me Ditmir Bushatin kur ishte para disa dite në Kosovë. Zotni Bushati, mirë se erdhe në Jeta në Kosovë. Mirë se gjeta Jeta në Kosovë. Edhe po e nisim me një pyetje të lehtë, sapo e kemi kalu verën, shumica prej nesh kanë shkuar në Shqipëri, edhe madje as ka ndonjë nxënës i shkollës mesme që një herë nuk e ka vizitu Shqipërinë nëpër ekskursione. Pyetja për ju është, sa po inkurajon shteti i Shqipërisë nxënësit e shkollës mesme të Shqipërisë me ardhur me vizitu vendet historike kulturore të Kosovës, sepse e di që prej kësaj ane në atë anë bëhet shpesh. Shumë e drejtë pyetja dhe konstatimi. Kam diskutuar edhe me kryeministrin e Kosovës, me ministrin e jashtëm, me kryetarin e parlamentit dhe në fakt me gjithë elitën politike, nevojën për një program përbashkët për trinjt shqiptar të dy anëve, për të vizituar pjesët kryesore të Shqipërisë dhe Kosovës që në fakt e lidhin edhe me elementet më të rëndësishëm të historisë kombit tonë. Ka progres në këtë lloj drejtimi me harmonizimin dhe unifikimin e teksteve dhe programeve, por ka ende mangësi sidomos nga ana jonë për sa i përket këtij aspekti dhe unë realisht falenderoj që na nxit edhe përmes këtij emisioni për të bërë shumë më tepër në këtë drejtim, sepse ne kemi shumë më tepër nevojë për me njoft njëri tjetrin dhe me njoft historinë tonë të përbashkët. A kemi me pak ndrem në të ardhmen? A mendoni që ma shumë nxënës shkollës mesme të Shqipërisë kanë me ardhur me vizitu Kosovën? Është edhe një nga... Duke marrë parasysh një zëvendës ministër të arsimit e keni tonë? Jo vetëm një zëvendës ministër të arsimit, një prej zëvendës ministrave të mi është gjithashtu nga Kosova. Është bërë një hap në këtë drejtim nga ana e kryeministit Rama. Besoj se kjo do të reflektohet edhe në shkallë tjera të shoqërisë tonë. Është shumë e rëndësishme kjo që ju sapo thatë, Prizreni, Gjakova, Prishtina, Peja, por edhe elementet kryesor që kanë lidhje me historinë e kombit tonë. Kujtoj këtu që presidenti Meta ka kaluar një pjesë të mirë të pushimeve këtë vit në Kosovë. Përgjithsisht ne jemi mësuar të shkuarën që nga Kosova vinë njerëzit ose nga Kosova vinë njerëzit në Shqipëri për të eksploruar rivjerën shqiptare apo Alpet shqiptare. Duket që tani ka më shumë dyanshmërinë, nëse do të them kështu. Është shumë e rëndësishme që kjo të ngjizet në programe edukative dhe arsimore dhe të mbikëqyret zbatimi i këtyre programeve. Mirë, po vazhdojmë tutje, te pyetja më e vështirë. A i paguve 5 euro për me ardhur këtu? S'kisha, e para kam marrë përmes Shkupit sepse isha fillimisht në Shkup dhe më pas në do me thoni ki 5 euroshit, sipas ke pagu. E dyta nuk është vendosur tarifa për cilën po bëhet pyetja. A ka me pas tarifë? E treta, jemi përpjek për ta sqaruar, është gjithmonë e vështirë për me vendos një tarifë dhe me komuniku me opinionin publik nevojën për me u pagu një tarifë të caktuar. Askush prej nesh s'është ekspert në këtë çështje, por mund t'ju them që në gjithë të proces është punuar ngushësisht me konsulentët ndërkombëtar, me Bankën Botërore. Ka një problem, ju e dini, ju e bëni shpesh atë rrugë dhe vini shpesh në Shqipëri, ka një problem, mungesa e përfundimit të asaj rruge, çka është bërë edhe shkak për aksidente ndryshme, mungesa e sinjalistikës dhe në rastin ton tarifa e përcaktuar do të shërbej për dy drejtime, qoftë për përfundimin e rrugës dhe për mirëmbajtjen e saj, sidomos gjatë periudhës dimrit, sepse në fund ditës ne na duhet që të kemi një rrugë të hapur gjatë 12 muajve. Mira, ka plan konkret që sapo ti filloni taksat ju do t'i bëni ato 3 ura, apo kjo është veç pretekst që kinse po i bëni për do t'i merrni paret për ura e s'do të bëhet? Ka një plan që është i miratuar nga qeveria përkundrejt koncesionarit, ka një kalendar konkret
dhe janë bërë gjithashtu edhe disa korrigjime A munduni me ndo me neve qatë plan? Si pas qati plani, kur do të ndërtohen urat nëse fillon Nuk taksa? jam sot për sot në gjendje për t'ju thënë në X muaj apo në Y datë, por di që objektivi kryesor i kësaj kontrate është për të finalizuar rrugën, edhe nga pikpamja e sigurisë është shumë e rëndësishme, sinjalistika, ndriçimi, gjitha elementet që e bëjnë atë një rrugë të standardeve ndërkombëtare, siç në fakt është pjesa e Kosovës, dhe së dyti është elementi i mirëmbajtjes, duke qenë se përgjithsisht pranohet nga gjithë ekspertët që pjesa rreth e përqark tunelit, pra në një perimetër afër tunelit, ka vështirësi të konsiderueshme për shkak të motit dhe kërkon një vëmendje më të posaçme nga pikpamja e mirëmbajtjes saj. Qëllimi i qeverisë është për të shërbyer njerëzit, e dim, jemi koshient që ka një sensibilitet, ka një ndjeshmëri opinioni për këtë çështje. Për çfarë sot do ta bëni? A e dim sot do ta bëni atë taks? Taksa është e përcaktuar, është 5 euro për automjet dhe ka edhe një tarif, do të thoja, të relaksuar në maksimum për banorët që jetojnë në atë zonë, të cilët mendohet që mund të jenë edhe frekuentuesit më të rregullt, sikundër. A nuk menojnë që është shumë, sipas jush, a është shumë 10 euro me pagu me shku me pini kafe në Tiranë, me i pagu 10 euro? Jeta, nuk jam në gjendje unë që të them nëse tarifa për mirëmbajtjen e rrugës 5 euro për makinë është pak apo është shumë, sepse me sa di dhe me sa jam informu për këtë çështje, ka disa standarde që përllogariten në raport me kilometrat, me vështirësitë e qarkullimit, me kushtet atmosferike dhe me faktin që një mënyrë një tjetër shteti shqiptar është deficitar në rreth parë ndaj qytetarëve të vendit vet, sepse nuk ka arritur për ta përfunduar këtë rrugë, ndonë se borxhin thonjse është marrë nga xhepat e qytetarëve. Po për kilometrazh e kemi shembullin e Maqedonisë, të cilën e njohin njerëz që bozisin, e cila është 51 euro paguan për autostradë shumë të mirë, me centa, është me centa, ndërsa këtu 5 euro. Kemi disa shembuj, për hir të vërtetës, kudo që me përjashtime shumë të vogla, në Europë është një standard pejtolli, pra pagesa dhe mirëmbajtja rrugës. Shumë e vështirë sot, është biznes shumë i vështirë sot që të ndërtohen rrugë dhe të mirëmbahen vetëm me buxhete shtetërore, të cilat gjithashtu. Por rrogat këtu janë si Gjermanisë, nuk mundet pejtolli mu bo si Gjermanisë nëse rrogat janë si Gjermanisë. Atëherë ne duhet përcaktojmë një parim bazë mbi cilën do duhet ndërtojmë edhe një debat, sepse rrugën me drejt qytetarët tanë e kërkojnë që të jenë të standardeve ndërkombëtare, pra që të ketë një siguri të caktuar, sepse në fund ditës bëhet fjalë për njerëz, qoftë këtu. S'po ja nisni me 2 euro, me pa që shkryhet një urë, mas ne vazhdon, 2 euro është diçka e përballueshme. Nuk e di a është 2 euro e përballueshme, a është 2 euro gjysmë, a është 5 euro e përballueshme. Ky është një debat të cilën unë nuk ja lejoj dot vetes ta bëj, sepse është një debat që e din ekspertët dhe konsulentët ndërkombëtar përfshi Bankën Botërore. Fakti që konsulentët më na kallëzu neve këtu sa është boll për neve, nuk e din konsulentët ndërkombëtar. Fakti tani ne punojmë me Bankën Botërore, ne punojmë me Komisionin Evropian apo me Bashkimin Evropian. Këto janë partnerë kryesor, të cilën mbështesin zhvillimin A keni punu me bizneset? A keni punu me qytetar? A keni pyet? Po patjetër. Është bërë ne kemi pranuar, kryeministri ka pranuar publikisht një lloj deficiti që ne kemi pasur në momentin e parë dhe në komunikim, dhe besoj se ky deficit është tejkaluar në momentin kur gjitha strukturat e qeverisë, vetë koncesionari dhe strukturat ligjzbatuese janë futur në një komunikim më të zhdërvjellt me të gjitha grupet që preken nga aplikimi i kësaj tarife. Si ministri i punëve të jashtme, nuk po pres ju me mi kallëzu detajet e ndoshta infrastrukturave rrugore, po çka po duhet pyet në aspekt të politikës jashtme. A nuk po e shesim një vizion të madh bashkëpunimit ekonomik, kulturor, arsimor, që për cilën kemi folë deri tash, ju po mundoheni në atë aspekt, po e shesim për një 10 euro që ka me dominu raportin mes Kosovës e Shqipënisë? Nuk ka arsye që ne të fokusohemi te pema, kur ne kemi mundësi për të fokusuar tek pylli. Tarifa është instrument, siç e theksova, për me mirëmbajt rrugën, në mënyrë që kur unë e ti
të kalojmë në atë rrugë në kuptimin figurativ fjalës, ne të kemi një standard të admirueshëm. Në rast se ky standard nuk do të garantohet, atëherë natyrisht do të jetë një përgjegjësi shumë e madhe, jo thjesht për koncesionarin, po për shtetin, sepse në këtë rast po flasim për ushtrimin e një përgjegjësie publike. Mirë. Por As bon kronologjia me qenë një herë mi boq ato ura, mas ne mi marr paret. Ju thash edhe një herë tjetër, shteti shqiptar në këtë Tak rast somunin tak lekun. shteti Jo një herë shqiptar tak në këtë lekun e rast- mas ne somun. Shteti shqiptar në këtë rast është deficitar ndaj shtetasve të vet, pikërisht sepse ka marrë borxhin tek xhepat e qytetarëve në kuptimin figurativ fjalës dhe nuk e ka përfunduar dot rrugën. E njëjta pyetje mund shohet fare mirë, a nuk duhet të përfundonte një herë thellimi i portit Durrësit dhe kthimi i portit Durrësit në portën hyrëse, jo thjesht për Shqipërinë, por edhe për Kosovën, Maqedoninë e vende tjera të rajonit, e më pas të bëjë rruga. A duhet të ishte rruga me aq korsi e me kaq korsi? Të gjitha këto janë çështjet e një karakteri teknik dhe ne këtu po flasim për një çështje tjetër. Pra për një tarif që do të shërbesë një instrument për ta mirëmbajtur rrugën dhe për të garantuar siguri. Mirë, ka aspekti praktik, po të nglën nështë e arsyeshme, po kur e din që jeni qeveri e majtë e Shqipërisë, e pe bëni një vendim kaq djathtë. Pse pe çuni veten të majtë pra? Ne jemi qeveri e qendrës majtë dhe dallohemi për shkak të politikave cilat ne aplikojmë, por koncesionimi i rrugëve, ndërtimi i rrugëve në këtë mënyrë për cilën ne po flasim, nuk është një politik as e majtë, as një politik e djathtë. Ne mendojmë që po, edhe në këtë rast kemi aplikuar diferencime, sidomos për banorët që jetojnë në atë zonë, për të ardhur në ndihmë apo për t'u përshtatur nevojave të tyre. Atëherë ka rrugë dytësore për ata që si kanë dhe Ka dhe rrugë dytësore, por t'ju them një gjë, edhe Roma nuk u bë dot në një ditë, ajo që ne e shohim. Edhe sot për sot, rrugët e tjera që po ndërtohen në Shqipëri, po të shohësh, rrallë gjen një rrugë të përfunduar nga fillimi deri në fund. Në asnjë vend në perëndim të paktën, kur shkon nga një qytet tjetër, nuk duhet kalosh nëpër unazën e qytetit apo nëpër qendrën e qytetit, por përgjithsisht kalon nëpër bypasse. Mirë. Dhe t'ju them tani se po dalim në diskutim infrastrukturor, në këtë pikë ne kemi deficite ende. Ne, ju, po edhe vende tjera, edhe një rrugë dytësore mandej me qitë. vende tjera të rajonit. Një rrugë dytësore s'ekziston. Prandaj po Se ekziston një rrugë dytësore normale për me shku deri në Tiranë. Edhe ju, ndoshta dëshironi që të keni, nuk e di me çfarë makine vozitni, po ndoshta dëshironi të keni edhe Mercedes përveç se Peugeot, pa dash t'i bëj reklam unë tani Mercedesit. Çështja është cilat janë mundësitë tuaja. Kështu është edhe puna me rrugët. Cilat janë mundësitë që ka një qeveri, një shtet për t'i shërbyer qytetarëve të vet. Cila rruga dytësore? Sa gjatë të vyn rrugë dytësore me mri deri në Tiranë? Dhe sot për sot është përcaktuar kjo lloj politike, sepse deri dje dhe deri pardje për me shku nga Prishtina deri në Tiranë mund duhej një ditë. Sot duhen 2 orë gjys, 3 orë gjys në varësi të trafikut. Por dim që ka edhe aksidente. 2 orë gjys edhe 0. Por dim që ka pasur dhe ka aksidente. Na kemi ma shumë kohë se pare. Ka njerëz që kanë ma shumë kohë se pare. Çka me bo njerëz që kanë ma shumë kohë se pare? Po ky është diskutim filozofik. Ndoshta për faktin që ka njerëz që kanë më shumë kohë se pare, shoqëria jonë është këtu ku është dhe s'është aq e zhvilluar sa ne do të donim të ishte. Mirë, për me përfundu që temë, pyetje që janë shtru kohëve të fundit, po duhet edhe të fundit për rrugë me adresu. Ju keni, Shqipëria ka autostradë edhe prej Durrësit deri në Vlorë, e nuk jeni tu e taksu autostradën Durrës deri në Vlorë, po jeni tu e taksu Kuks deri në Durrës. Qysh i përgjigjen njerëzve që mendojnë, aha, veriort pi taksoni, e s'pi taksoni shqiptarin që vjen prej Italis, vjen në Durrës, shkon në Vlorë, atë nuk po e taksoni. Mendoj që do të ishte gjëja më e gabuar që të ndanim shqiptarët nga Getos, nga veriore dhe jugor. Unë vet jam me origjinë nga 2 prindë e mi nga Shkodra.
ime shoqe bashortja ime është nga Elbasani. Për taksën e kam Shqiptarët, jo, ti përgjigjem, shqiptarët, musliman, katolik, ortodoks, njerëz që s'besojnë në Zot apo që se praktikojnë asnjë lloj besimi fetar, kanë një harmoni, besoj të mrekullueshme e cila duhet të çimentohet edhe më tej. Mund t'ju them që është një deklarim publik nga ana e kryeministit dhe ministrave përgjegjës për këtë çështje që edhe rrugë tjera, edhe për rrugë tjera dhe për investime tjera në Shqipëri do të ndiqet i njëjti model. Nuk kom pa që keni kriju vende të stopit prej Durrësit në Lodh. Do të ndiqet i njëjti model, për kuksianët jeni ngut. Do të ndiqet i njëjti model në mënyrë graduale. Për kuksianët jo vetëm nuk jemi ngut, por siç u thash, ka një politik diferencuese dhe tarif simbolike për ta. 5 euro nuk janë simbolike. 1 euro kishën simbolike. Për kuksianët është 1.000 lek, është 1.000 lek vjetra. Në ohër shkon për 3 euro e është 4 orë autostradë. Për kuksianët është 100 lek, është 100 lek vjetra. Treja, më falë që i bie 1.000 lek vjetra me atë që themi ne në gjuhën e zakonshme. Qaja është të pranueshme edhe për neve. A bon mu trajtu si kuksian? A bon? Pse s'bon me na trajnu? Unë jam prej Gjakove, nëse veç po him që aty, i bjen që ashtu malësia e Shkodrës, a bon për Gjakovart, çak e dorën 100 lek, 200 lek, që për 150 lek po t'i japim. A bon me pas dallime qështu nëse po bëj ka. Tani kjo bo se çështja e pazarit kur shkon për bo. Nëse veç po bo studime fizibiliteti është dashur me na pyetë qytetarët e Kosovës, sa e kena ta gatin. Neve Gjakovarëve është dashur me na vet. Juve në mënyrë të posaçme. Po, posaçme. Po shkojmë te qendrimi zyrtar i Tiranës, po më intereson tash te opsionet të cilat po diskutohen me Sashim Thaçit dhe Vučićit, që kanë të bojnë me dikush i qëndrime territorësh, dikush korrigjim të kufive, shkëmbim. Cili është qëndrimi i Tiranës për këto allëzhverëshe që po diskutohen? E para, Tirana nuk ka asnjë qëndrim për ç'a mendon dikushi dhe ç'a thot askushi, për ç'a mund deklaroj dikushi në konferencë shtypi apo askushi në Twitter, Instagram apo në Facebook. Tirana zyrtare ka fol për çështjen e dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe kam parasysh këtu presidentin e Republikës, kryetarin e parlamentit, kryeministrin, unë si ministri i jashtëm, mund t'ju them kryetarin e Partisë Demokratike, që është forca më e madhe e opozitës, dhe përgjithsisht personalitetet të jetës politike shqiptare që kanë një kontribut, kanë një dëmshuri dhe kanë një ndjeshmëri në jetën kohë përveç se dëmshurisë për zhvillimet në Kosovë dhe në botën shqiptare në përgjithësi. Apo besoni që kjo është edhe një grusht mizash që vetëm është qitë që ashtu, a ka diçka për një menë këtë? Dhe në këtë pikë më lejoni që t'jem shumë i qartë me ju dhe me ata që na ndjekin. Nuk është ndershme që t'i kërkohet Tiranës që t'japi një qëndrim për diskutime të cilat nuk janë të përkthyera as në platforma dhe as në ide të mirë zhvilluara. Tirana zyrtare dhe Prishtina zyrtare ka një komunikim dhe bashkëveprim shumë të ndërsjellë për gjithë ecurinë e procesit të dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Edhe për hapjen e kufive, çeljen e temës së kufive. Për të gjithë ecurinë e dialogut. Dhe po ju them që deri më sot kemi pasur dhe është gjithmonë e shëndetshme për të kuptuar se cili është niveli i zbatimit të angazhimeve në pjesën teknike. Mirë, apo thuni që Sashim Thaçi nuk ju ka informu juve për platformën e tij për me qelë çështjen e ndrimit të territoreve. Me gjithë respektin që unë kam për punën tënde dhe për punën e komunitetit që përfaqëson, po ju them edhe një herë tjetër, kjo është temë delikate që shkon përtej presidentit, kryetarit parlamentit, kryeministrit, apo një individi në Kosovë apo në Shqipëri, prandaj do të ftoja miqësisht, jo vetëm ju, po të gjithë motrat dhe vëllezërit që janë të interesuar për këtë debat në Kosovë, për të mos ta personalizuar, sepse e di edhe nga përgjegjësia ime personale në një dialog të rëndësishëm që ne kemi hapur me Greqinë, që çështje të tilla janë çështje delikate dhe është e rëndësishme që të kuptojmë që pjesa e dialogut politik
për Kosovën dhe Serbinë do të jetë më e vështirë, më sfiduese se çështjet që janë trajtuar në dialogun teknik që kanë lidhje me pritshmëritë që kanë qytetarët. Dhe edhe ato çështje nuk janë të papërfillshme, janë çështje që kanë bën me energjinë, me telefoninë, me njojnë ndërsjell diplomave, me lëvizjen e lirë të njerëzve, me bllokimin e veriut. Njerëzit që s'po mujnë mu marrë vesh për energji, për diploma, mu marrë vesh për territore. Që s'po mujnë për jetat njerëzve mu marrë vesh. Kjo është një çështje tjetër dhe këtu ne ndaj shqetësimin që ju ngrini në trajtën e kësaj pyetje. Sepse thelbi i këtij procesi në fakt është që si Kosova, si Serbia, një ditë, shpresojmë të jetë sa më shpejt, të jenë antare me drejtat plota në Bashkimin Evropian. Dhe siç thoshte Monea dhe Schumani, që ishin edhe arkitektët e Europës sotshme, thelbi i këtij procesi është integrimi në kuptimin funksional të fjalës. Pra kur unë e ti, edhe pse mund mos ta duam shumë njëri tjetrin, na bashkon interesi sepse nga energjia fitojmë të dy, na bashkon interesi sepse nga njëra ndërsjell diplomave përfitojmë të dy, na bashkon interesi sepse nga telefonia paguaj më pak para si unë dhe si ti, e kështu me radhë. Dhe natyrisht kjo ka nevojë për një reflektim të eselt, që nuk bëhet dot as në studio televizive dhe as nga penxherja e Facebookut. Tash po duhet të pyet, si njeri që gati një dekadë je ministri i punëve të jashtme, po më vjen përvoja e Ditmir Bushatit si këshill në faktin, konsideroje hipotetikisht, po të pys, jo praktikisht, aja vlen bara qiran me dhanë veriun e Kosovës për lugin të Preshevës, apo duhet valla mjashtu edhe Sanxhaku, Ulçinin, Opojën, ku manovën është ta shkupin, pologun, aden ku nalën qëto pazare? Aja vlen? Jeta, nuk kam dëgjuar asnjë deklarat të asnjë personaliteti në Kosovë që të thoj apo të bëj fjalë për cedim të territorit të Kosovës. Nuk e kam dëgjuar asnjë dhe për sa kohë nuk ka folur asnjë. Nuk ka bari, zotni ministër, e dim që nëse e merr luginën, duhesh me dhënë diçka. Çka ka me dhënë veriun? Tokën e babës s'kam ja dhënë ai, tokën e babës vet. Ka me dhënë diçka. Edhe herë, nuk kam dëgjuar asnjëri sot për sot, dhe ju thash, kjo është një temë aq e mpret, sa që çdo kush që flet në mënyrë hipotetike, thjesht dhe vetëm bën gabimin e radhës. Edhe mua shpesh më shkërkuar në bisedime me Greqinë, edhe kryeministrit po, edhe kryeministrit grek dhe ministrit jashtëm grek, që qoftë nga opozitat, qoftë nga opinioni publik, na nxirrni, na tregoni platformën, na nxirrni, na tregoni strategjinë, taktikën etj. Ditmir Bushati, arsyeja pse po të shtyjnë këtë është se s'di ju në Shqipëri, po ne jemi djeg shumë, na u ka derë tamli tash po i frym kosit pirim gati se 3 vjet jena blloku për një demarkacion të malit zi, të fundit jemi për viza, edhe për çato po i rrim gati kësaj çështje që tash po çelet, çështja e kufinit. Po du me shku te pyetja kur i patëm na po e zojmë që edhe nëse nuk e han bari këtë ide, apo nuk e han pazari, atë që na kanë thonë përfaqësuesit e luginës Preshevës është që edhe nëse kjo ide nuk shkon, ma së paku po presim që me këtë debat qeveritë e juja në Prishtinë në Tiranë me na shti në buxhet me na animu, çashtu që shihni Serbia, serbëve të Kosovës që jep gjysmë milionin vit, në fakt Kosova i ka dhënë 40.000 për një maternitet me nxe i ka dhënë 40.000. Pyetja është edhe për ju, çka jeni të bëju për të drejtat e qytetarëve në luginën e Preshevës me kërku të paktën barazi siç e kanë serbët këtu? E para, unë e vlerësoj, e kam thënë edhe në një intervistë për media në Tiranë që e vlerësoj qëndrimin e leadershipit Kosovës për të përfshirë çështjen e luginës në dialog. Dhe për të përfshirë mbi të gjitha të drejtat... buxhet, 40.000 euro i ka dhënë historitë Kosovës qeverive. Për të përfshirë mbi të gjitha liritë dhe drejtat themelore që duhet gëzojnë shqiptarët e luginës. A është përfshirje sinqert? Po ju kujtoj këtu... A është përfshirje sinqert, a vetëm si me qitë si pion me lujt pak me një territor? Po ju kujtoj këtu gjithashtu edhe qëndrimin e kryeministrit Rama gjatë vizitës tij në Beograd në 2014 dhe ndalesën që pati në Lugin, kur deklaroi eksaktësisht atë që ju sapo thatë, që shqiptarët që jetojnë në Lugin
nuk mund të kenë më pak të drejta se serbët që jetojnë në Kosovë. Në këtë kontekst, Kosova nga pikpamja kushtetuese dhe nga pikpamja normative ka përcaktuar një standard të admirueshëm. Më pas, mënyra se si zbatohet ky standard në praktik, se çfarë duhet bëjmë ne më shumë, a mjafton vetëm tek materniteti, vetëm tek drejtat e studimit, a duhet bëjmë shumë më tepër politika për ta nxjerrë luginën nga varfëria dhe nga një tendencë për ta asimiluar. Këtu jam 100% dakord me ju që ka shumë më tepër një gjë praktike, abetaria e Shqipërisë a lexohet edhe a shkon, a transportohet normal në shkollat e Preshevës, qashtu që lexohet abetaria e Serbisë në veri të Kosovës. A e dini këtë? A keni mujt me arriqte? Ju thash pra, ky është një proces i cili është në evoluim. Mos ka qenë Edi Rama në Beograd e ja u ka premtuar. Dakord. Unë po vi nga Shkupi. Edhe në Shkup ka një diskutim. A duhet që në momentin që çelet ndryshimi i kushtetutës të përfshihen edhe elemente që kanë bëjnë me barazinë e plotë për të sankcionuar në kushtetutë ndërmjet maqedonasve dhe shqiptarëve që përbëjnë dy komunitetet kryesore, shtet ndërtuese dhe shtet formuese në Maqedoni. Dhe për këtë ka opinione nga më ndryshme, pros dhe cons kur i them ne në slengun tonë. E njëjta gjë mund thuhet fare mirë edhe në raport me të drejtat e shqiptarëve që jetojnë në luginën e Preshevës. Dhe në politikë dhe sidomos në politikë të jashtme, për fat keq, zgjedhjet janë shumë të kufizuara dhe politikanët apo ushtruesit e politikës jashtme detyrohen për të vendosur në një listë prioritare. Kjo nuk do të thotë abetaria kur kam ju shku qytetarëve të Preshevës. Kjo nuk do të abetarën qytetarët e Preshevës e kanë, po edhe kjo nuk mjafton. Sepse ende sot e kësaj dite, ne dhe Serbia për shembull, nuk kemi arritur dot që të kemi një marrëveshje për njohjen e ndërsjellë të diplomave. Që do të thotë njëri nga Presheva që mbaron universitetin në Tiranë dhe diplomohet dhe bëhet mjek, nuk e ushtron dot profesionin atje sepse nuk i njihet kjo diplom. Dhe ky është një handicap shumë i madh. Dhe ky është një handicap i cili zgjidhet vetëm politikisht. Nuk zgjidhet dot më as me tytën e revolverit dhe as me tanke. Zgjidhet politikisht dhe ne jemi futur në një proces tjetër të gjitha vendet e rajonit. Mirë, e kom dëgjuar që qëndrimin që e dhat këtu, jeni konsistent, që e keni dhënë që disa muaj që për cilën po deklaroni në media. Mirë po, faqe po thon, po nuk e kom dëgjuar Edi Ramën të e thonë të njëjtën. Pse po shun Edi Rama? Edi Rama e ka thënë që në 2014 ka qenë i pari që e ka thënë, për hir të vërtetës mund të them serbëve nuk i pëlqeu shumë ky deklarim i Edi Ramës dhe s'ka deklaruar për çështjen e kufive. Kur ja ka nis ashim thotë që me fol për ndrim kufish, marrje të luginës, bashkim me Kosovë, nuk e kemi ndëgjuar Edi Ramën të dhënë ndaj menim. Më vjen keq, duhet të jem shumë i qartë në këtë pikë. Ju thash, presidenti i Republikës, kryetari i parlamentit, kryeministri dhe drejtuesit e opozitës kryesore në Shqipëri, të gjithë kanë folur për këtë çështje. Dhe nëse do më duhet mua të them se cili është emëruesi i përbashkët i qëndërimeve të drejtuesve kryesor të Tiranës zyrtare, mund të them A. Mbështesim pa rezerva dialogun Kosovë-Serbi, B. Mendojmë që procesi i normalizimit dhe dëshirojmë që procesi i normalizimit duhet të normalizojë këto marrëdhënie dhe të pasjell njohjen e ndërsjellë, C. Është e nevojshme që përmes këtij procesi të ndërtohet sa më shumë tjetë mundur një konsensus politik brenda Kosovës. Kosova, ju e keni shtetin tuaj. Ju nuk besoj se prisni. Një sekond ta mbaroj. Dhe në këtë proces duhet të certifikohen konsolidimi i Kosovës si shtet. Nuk besoj se ju prisni në çdo moment që ka një çështje të caktuar që lind Kosova po hidhet po lidershipi kosovar është për gut, po thotë që kur s'ka me njoft, nëse nuk i japin diçka Serbisë, nuk ka me njoft Serbia. Ju nuk besoj se pritni për çdo çështje apo për çdo tymnaj që mund të bëhet objekt diskutimi në Kosovë,
që të flasi presidenti, kryetari i parlamentit, kryeministri, opozita apo këtë tymnaj po e bën vetë presidenti i Kosovës, e po kuptoj, s'po e presim ju me komentu gjithçka. Kryeministri Rama ka bërë thirrje për nevojën për një debat strategjik, për një gjithëpërfshirje dhe për forcimin e kohezionit të leadershipit politik në Kosovë përballë kësaj çështje. Si këshill kosovarëve, si njeri që e vizitoni Brukselin rregullisht, edhe po diskutoni për kualifikimin e Shqipërisë. Serbia po do të më kualifiku për me hinë në BE në 2023, synimin e ka, 2025, a mendoni ju, si dikush që njehni Brukselin, që kanë me leju hyrjen e Serbisë në Bashkim Evropian, në bisedat që i keni pra pas kenave me diplomat, a ka mu leju hyrja e Serbisë pa njohjen e Kosovës? Jeta, nuk ka nevojë që unë t'jap një opinion personal për këtë çështje, unë e kam edhe opinionin personal për këtë çështje, por unë du t'i referohem, për këtë rast preferoj t'i referohem strikt qëndrimit të Bashkimit Evropian. I cili ka thonë, ndreqin i punt mes kojshive, s'ka thonë, nuk bën me hi Serbia. I cili është i qartë që Serbia, pa njohur Kosovën, nuk antarësohet dot në Bashkimin Evropian. Nuk ka thonë, Ditmir Bushati, s'po di ju çka keni lexuar. Ka thonë ju pa i ndrejtë çështjet mes fqinjeve s'do të hini. Një sekond ta mbaroj edhe këtë gjë. Fakti që Serbia ka filluar diskutimet për kapitullin 35, që në thelb është normalizimi i marrëdhënieve me Kosovën. Nuk kupton njohje. Mujnë me normalizu pa njoht. Po nuk ka normalizim pa njohje. Dhe nuk ka asnjë naiv në klasën politike të Kosovës, sa do t'i jesh kundërshtare, sa do t'i kritikosh për çështje nga më të ndryshmet, kur vjen puna te ky proces, nuk kam takuar asnjë naiv në politikën e Kosovës e as në Shqipëri që të mendoj që procesi normalizimit të marrëdhënieve nuk do të finalizohet kurdo që tjetë kjo ditë me njohjen e ndërsjellët. Koncepti i normalizimit absolutisht. Prandaj po beson që Evropa s'ka me lënë Serbinë me hi pa e njoft? A je i bindur? Po them, as Bashkimi Evropian nuk do të lejoj, as Serbia nuk bëhet dot antare e Bashkimit Evropian, po as Kosova nuk avancon dot shumë në këtë proces pa e normalizuar marrëdhënien e saj me Serbinë. Nuk mendoj nga ana tjetër dhe bie dakord me leadershipin politik të Kosovës që edhe status quo-ja të jetë një zgjidhje afat mesme apo afat gjatë, as për Kosovën e as për Serbinë. Nuk intereson as Kosovës dhe as Serbisë që të kemi një konflikt të ngrirë, të çimentuar këtu në Ballkanin Perëndimor, sepse me të vërtetë është një proces që ushtrohet mes Kosovës dhe Serbisë me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian, falë mbështetjes Shtetet Bashkuara të Amerikës, të cilat po thonë urdhënoni, nëse doni mu marrë vesh për territor, merrni vesh. Shtetet Bashkuara të Amerikës me drejt po i thon leadershipit në Kosovë dhe në Serbi që ne kemi investuar mjaft për këtë rajon, ju kemi nxitur edhe në procesin e dialogut teknik për t'u marrë vesh për një sër çështjesh. Tani po ju kërkojmë që po ju japim lirinë dhe kreativitetin e duhur që ju të shkoni drejt një zgjidhje e cila jo vetëm ju intereson dy palëve, pra duhet bijem dakord unë e ti për të ardhur në këtë studio, bie fjala, apo për të bërë këtë intervistë. Edhe apo duhet bish dakord ti që unë kam dëshirë të vi t'jap të intervistë që të më intervistosh në këtë studio. Pra, unë nuk e kuptoj pse duhet që të ketë frikë në këtë proces. Në këtë proces është e rëndësishme që të ketë kontribute dhe të ketë gjithëpërfshirje, po jo frikë. Dhe në rast se ju dy palë do të gjeni një zgjidhje që është e pranueshme për të dyja palët, atëherë edhe unë dua që të shoh përmbajtjen e kësaj marrëveshje, në mënyrë që kjo marrëveshje të jetë e mirë jo vetëm për ju dy si palë, por mos të krijojë turbulenca për pjesën tjetër. Këshilla juaj, çka duhet me bë Kosova për me njoft 5 vendet që se ka njoft në Evropë Kosovën? Çka duhet me bë? E para njëherë që të them edhe disa elemente që dua t'i them. Kosovën e ka njoft mbi 90% të shteteve demokratike të botës. Personalisht, sbashku me zotin Thaçi, me zotin Pacolli, kemi qenë në UNESCO para disa kohësh në Paris, kur u bë votimi për Kosovën. Dhe kam përjetuar dy ndjenja. Një ndjenjë frustrimi që Kosova nuk arriti dot të merrte 2/3 e votave, pavarësisht përpjekjeve maksimale që u bën, sepse e tillë është organizata, por nga ana tjetër një ndjenjë lumturie, krenarie
që Kosova mbështetej nga boshti i demokracive perëndimore. Mirë. Sot për sot, është shumë e rëndësishme që Kosova të konsolidojë aleancën me këtë bosht. Dhe unë e përshëndes deklarimin e leadershipit në Kosovë kur thotë që çdo marrëveshje të mundshme me Serbinë do të arrijmë vetëm në koordinim dhe në mirëkuptim me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian. Kjo do të thotë qartësi strategjike. Me Bashkimin Evropian 5 shtete së cilave nuk e ka njohur. Bashkimi Evropian besoj se e keni lexuar edhe ju Orwellin ku thotë ca janë më të barabartë se disa tjerë. Dhe Bashkimi Evropian, siç e dim, ka disa vende që janë lokomotiv brenda Bashkimit Evropian, siç është rasti i Gjermanisë, siç është rasti i Francës, Mbretëria e Bashkuar, sado që është në diskutime, Mbretëria e Bashkuar prapse diskutime për dal nga BE-ja, prapse ka investuar shumë për sigurinë, për stabilitetin këtu të këtij rajoni. Me u marrë edhe me këto 5 shtete, por në radh parë duhet me u konsolidu kjo aleancë dhe me viju me u konsolidu kjo aleancë. Mirë, po afrohet 28 nëntori, a i dini sa marrëveshje i patën nënshkru 28 nëntorin e kalum me Kosovën, me Shqipërisë? Nuk i kam numëruar, 12, prej të cilave 5-6 kanë të bëjnë me Ministrinë e Punëve të Jashtme, sa po arrini me implementu? Nuk i kam numëruar se sa marrëveshje kemi firmos në nëntorin e kalum. Mund t'ju them që në këtë nëntorin e do të takohemi në Pej. Fokusi kryesor i mbledhjes do të jetë ekonomia. Ka disa çështje që kanë bëjnë qoftë me unifikimin e praktikave doganore dhe krijimin e Durrësit si një port hyrëse të përbashkët edhe për mallrat që kanë destinacion final Kosovën. E dyta për lehtësirat në kufi. Natyrisht e kuptojmë shumë mirë që Kosova është në procesin liberalizimit vizave. Në kalumën për dogan, pikrisht pa të deklaruar që Kosova ka fajt, dogana e Kosovës ka fajt që nuk po aplikohet marrëveshja e doganës. Çush jemi sot? Jeta është si në shtëpinë tonë, se ne jemi në rastin Shqipëri-Kosovë jemi motra e vëllezër. Sado që thush fajin e ka djali i madh apo djali i vogël, vajza e madhe apo vajza e vogël, prapse faj mbetet brenda familjes. Që kështu, vllot e motrës ja lyp 5 euro, në familje na ja kishim lyp njëri tjetri 5 euro me udhtu detet. Unë mendoj që edhe në familje me ekonominë e tregut kanë ndryshuar gjërat, sepse duhet që ta mësosh, duhet ndoshta që ta mësosh fëmin që në moshë 3 që të fillojë të punojë që ti kuptoj rëndësinë e punës. Mirë, pyetja e fundit, çka mundet me bëj Shqipënia në NATO për me ndihmu transformimin e FZK-s në ushtri? Besoj se nuk përbën surprizë për askënd këtu, po të them që Shqipëria është mbështetëse e zjarrt jo vetëm e transformimit të forcave të sigurisë Kosovës, por edhe nevojës për një partneritet ndërmjet NATO-s dhe Kosovës, që në 2013, në fundin e 2013. A menoni që tash o koha, FSK-ja më shndru në ushtri, a duhet me prit edhe pak? Çka kishit me thonë? Tani edhe një herë. A mendoni që a është tani koha për të transformuar apo jo? Është një pyetje që ju duhet ja drejtoni politikanëve në Kosovë. Nuk është një çështje që edhe vëllezërve. Edhe vllaut edhe vllaut dhe motrës, po vllau dhe motra, siç ja thot vllau dhe motrës në konfidencë, nuk e thot para kamerave. Para kamerave është përgjithësia mas intervistës mund të ta kallëzojnë nëse e keni kafen të mirë këtu te Jeta në Kosovë. Motra ta qet një kafe. Dakor, faleminderit. Por transformimi i forcave të sigurisë është vetëm një element. Antarësimi NATO apo rruga drejt antarësimit NATO-s është një proces politik. Dhe ne që në 2013 e kemi kërkuar që NATO të ketë një raport special partneriteti me Kosovën, aq më tepër që KFOR-i, misioni më i madh i NATO sot për sot është në Kosovë. Në samitin e fundit të qershorit të NATO-s, nuk e di sa është përcjell këtu, ka një element progresiv në konkluzione. E para nuk ka më referencë për 1244, për rezolutën 1244, ka një paragraf që i dedikohet Kosovës dhe Ballkani Perëndimor duke u konsideruar si një rajon i rëndësie strategjike për NATO-n, nxitet që të ketë raporte më të forta bashkëpunimi. Se në çfarë formati do të jetë ky raport, mbetet shihet dhe të punojmë, se edhe këtu ndoshta herën tjetër më thosh ç'a u bë, por janë 4 shtete anëtare që ende nuk e njohin Kosovën. Ne si Shqipëri
kemi kërkuar që NATO të tregohet kreative, tregohet fleksibël, siç është treguar BE-ja, pra të ofrojë një proces bashkëpunimi dhe të qëndrojë neutral për sa i përket shtetësisë së Kosovës, siç e ka bërë BE-ja duke krijuar mundësi edhe për marrëveshjen e stabilizimit asociimit dhe shpresojnë dhjetor edhe për liberalizimin e vizave. Për fond, për shkak se kom qef me marrë përvoja të mira të Shqipënisë, na u ka paraqit problemi në Kosovë i dëmtimit të lumenjve prej hidrocentraleve të vogla. Po më intereson, çfarë mësimi mundet me marrë Kosova prej Shqipënisë? A ja vlen disa megawatt energji elektrike për me i dëmtu lumenjt? Sepse kemi njerëz që kanë luftu për Valbon, edhe kanë ardhur, kanë marrë protesta për gjithashtu po planifikojnë organizimin e mbrojtjes lumenjve të Kosovës. Çka keni mësuar ju që muj me marrë prej jush? Me të thënë drejtën, nuk është kur turp me thënë që nuk kam ekspertizë apo s'kam mundësi për mi dhënë mend dikujt për këtë çështje sepse shkon jashtë ekspertizës dhe jashtë mundësive të mia, po kam lexuar vetëm për tezat për zhvillimin e qëndrueshëm dhe Shqipëria mund të jetë një laborator i mirë për të kuptuar të mirat, por edhe gabimet që ne kemi bërë sidomos gjatë procesit tranzicionit. Po e shmoj shumë sinqeritetin që edhe kur s'din e thu s'dish, shumë pak burra shqiptar e pranojnë këtë. Faleminderit. Me mua në studio është Greg Delawie. Mr. Ambassador, welcome to Jeta in Kosovo. Jeta, it's great to be here. Thank you for having me. Welcome back. So, since you're in the last days of Kosovo, can you do a roundup for me? What are the most memorable moments from your stay here, for over 3 years stay here? Most memorable moments. Well, I think I'd rather talk about kind of what I'm most satisfied with, if that's okay. Go ahead. So I think I'd like to start with rule of law. We've made a fair amount of progress on rule of law. Increased transparency to the court system. A lot more decisions are being published, 6,000 as opposed to around 50 when I first got here. We've helped develop sentencing guidelines so that people with political connections can't get light sentences without some kind of justification that the judge has to provide. We help preserve the special court, which we feel is very important. So in the kind of economic field, we've helped make a lot of difference, I think, for Kosovo. And you think about things like Kosovo exports have improved by 37% over the last few years. We've got raspberry exports from 0 to 10 million euros a year, which is providing employment for thousands of people in Kosovo. We've got things like, let's see, rule of law. We've got brand, Kosovo brand, you know, made in Kosovo is kind of a brand now, and elsewhere in the world, in Europe, I think we've made important contributions to that. So I feel pretty satisfied with everything that we've been able to do over the last couple of years. We always wish we could do more and make more success, but you know, that's kind of my answer. And I want to share with you our most memorable moments of yours, which coincides with what you've chosen. You say the biggest achievement was special court, and you're most remembered because you're such a softly spoken ambassador. When you said we felt like it was stab in the back, that was kind of the moment that people said, "Wow, if you said that, it must have been really stab in the back." So I've been meaning to ask you since, and I'm hoping you will let me in the secret. Who exactly stabbed you in the back? People who promoted this agenda to disrupt the law that applies to the special court. Taci, Veseli, Haradinaj, Limaj, who exactly? You know, I've been pretty good about the last 3 years of not mentioning people by name in public, and I don't see any reason to change that right now. You are being a true diplomat, but I thought since you're leaving, you must tell us. You might have told us. But okay, let's go on to the 12th of September. Only a week ago, you received a medal from our president for your contribution to peace and democracy. Curious, where will you place this medal? Will it be in your house, in your office? Where will you keep it? In your locker? That's a good question. That's a good question. I have to finish moving back to, or I have to start moving back to Washington, and I'll make that decision. I think I intend to have several different souvenirs from my time in Kosovo, kind of displayed somewhere. I'll figure out where that is
when I get there and what makes sense. You see, some people looking at that photo might wonder, just what would you feel like if in the future the president that gave you that medal ends up being indicted by the special court run by an American prosecutor? Theoretically, hypothetically, we don't know if he will, but since his name is mentioned in the Dick Marty report, I'm just interested to know, how would you feel like for that medal if the indictment takes place? You know, Jeta, one of the first things they teach you in diplomat school is, and I remember this 35 years ago, is not to answer hypothetical questions. I think I've pretty much demonstrated my commitment both to Kosovo and to promoting the American agenda here. The special court's been an important part of that agenda, but I've also done other things. Is it still an important part of the agenda? It is. There's, as you mentioned, the new chief prosecutor of the special court, I think started work last week, basically. And we are supplying the prosecutor. He's the third American to fill that role. I think that's a pretty solid demonstration of American commitment to making the special court, allowing it to do its job and to support it as it does its job. In Albanian, there's a saying, e treta e vërteta. The third one will get it right. Do you think this one will resign again and we'll see more dragging of the special court like the two before? That's another hypothetical question. They don't work for me, I don't work for them. It's an independent judicial body. And I think all of us in the United States and Europe have aspirations that it do its job to provide justice to the victims of war crimes during the wartime period. I hope it will do that, and I hope it will be seen as providing justice as well as actually doing justice. So you're claiming this policy of America will stay consistent, unlike the view on the borders, which changed over time. Are you sure people will not see a change of American policy on the special court similar to what we've seen on the change of policy over the accepting of border change? I'm saying right now our policy is to support the special court. I can't tell you what's going to happen 10 years from now or 20 years from now. I mean, that would be silly. We, just starting last week, are putting Jack Smith, the new chief prosecutor. We are supporting him. We're paying his salary as he assumes his responsibility as chief prosecutor of the special court. I don't think there's any better demonstration of our commitment to the court than that. Just on a time when you're leaving, it's coinciding with dramatic moments that have gone on in Kosovo in the last month, especially with the dramatic visit of Mr. Vučić. I call it dramatic because the most memorable thing in this audience, he said, was that Milosevic was a great Serb leader, his intentions were certainly the best, but our results were much worse. What do you think of the statement? Look, I think we all know that Milosevic brought nothing but misery and death to Kosovo as well as the entire Balkan region. I think it's important to recognize that you can't change the past, you can only change the future. And Kosovo, like Serbia, needs to kind of focus on the future and see how to move forward with improving a relationship that both countries need, the normalization of relations between Kosovo and Serbia. The reason why I'm asking is because the comment you made on your tweet did not refer at all to the statement, but you did refer to the protest which says, peaceful protest would have better shown of the Kosovo I know. Can you tell me what was not peaceful about the protest, or was it violent? Their roads were blockaded. Yes. Roads were blockaded, but roads are blocked in protest in America. People occupy streets of America. It's public space. In democracy, this happens, that people occupy public space. It happens. I think peaceful protest would have been a better demonstration of Kosovo's views. Maybe not provoking them would have been better. Not going there and not saying that Milosevic did well. How would it feel like, for example, if Angela Merkel went to Auschwitz and said Hitler was a good guy? What do you think the people would react like? I mean, the results are not that good. Wouldn't it be similar? Look, you know, I'm not going to comment on what Vučić did. He's a foreign leader. I don't talk about foreign leaders. You know, my concern is that Kosovo demonstrated its best face to the world. I would have been happier
to see, science chants, things like that, not blocking roads. But, I think it is important for Kosovo and Serbia to find a way to move forward. And it's not going to be easy. There are going to be bumps in the road, absolutely. But it's in both countries' best interest to find a way to make progress. I know, but how can you reconcile with people who think Milosevic did well and who were part of that regime? It's not like it's a new regime. Mr. Vučić was Minister of Information in the time when Milosevic was killing people in the place where he was aiming to go, in Drenica. So what do you say to people who are listening to you and you say to them, you got to reconcile, but he was part of that regime, and he thinks, to this day, he hasn't changed his mind. He hasn't built memorials like Angela Merkel has to Jews in the center of their town. He hasn't regretted, he hasn't forgiven. You diplomats are not asking him to ask for forgiveness. So what do you say to people? How do you reconcile with a man like that? Look, I'm not a psychologist, and I continue to believe you can only change the future. You've got to make progress. You have to find a way. I'm not gonna comment on Mr. Vučić. It is important for people to move forward. They find a way to reconcile with each other. That the countries find ways to reconcile with each other and to find a way to move forward into the future that I think we all want, which is Kosovo and Serbia joining the rest of Europe and finding a way to develop their European values and to move ahead. Yes, I know you said this in the rest of the tweet, but why is it easier? We'll move on to the next subject, but why is it easier to comment on the behavior of people in Drenica, which was blocking the road, as opposed to Vučić's comment? Why is it easier to do one than the other? He made the comments in Kosova. Why couldn't we see the ambassador saying Serbia's president should apologize for war crimes committed in Kosovo? That is the Kosovo I would want to see. Look, I can tell you what I said. I told you I don't speak about foreign leaders. I tell you what I think about Milosevic. I'm sorry, what else do you want from me right now, Jeta? To allow people to express themselves in a protest. It's democracy. And not comment on how they're commenting, how they're protesting. In a speech, one thing that you did say very, very courageously, in a speech you made in April 2007, or let me say the ambassador that I liked, was regarding the formation of Kosovo army. You said, it's time that all Kosovan citizens take part in forming the future of security forces. We do not expect the Kosovo people should be waiting forever for this, and we do not believe that one side should veto this process. Do you stand by your speech of Absolutely. 2017? And why are we today in September 2018 and the military is not one of your successes? Before you leave, this hasn't been one of the things that you have achieved to make. I think I also made clear in 2017 what I thought needed to happen to bring Kosovo, to bring this kind of military issue along. I think some things have been slower than I would have wished, certainly than people of Kosovo would have wished. I wish there had been kind of more consultation with NATO. I am a NATO guy from a long time ago. I believe that Kosovo's security to a very substantial extent rests upon NATO. And it would be better for Kosovo to spend more time consulting with NATO, with the U.S. NATO allies on the way forward. So when is the right timing? How should Kosovars actually coordinate this with NATO? Because it's been forever that we've been talking. Like forever, I mean, in the time that you're here, you've been talking about this. When should have this been time's up and Kosovo should have formed the army? When is the right time? Well, Kosovo delegation went to Brussels last week, met with missions, the embassies, if you will, of NATO countries in Brussels. That was good. I definitely supported that. And then the same week introduced this legislation into the Assembly. I think that was too fast. I mean, you tell people on Monday and you act on Wednesday. But it's been ongoing for a year, more than a year, right? The first time the Kosovo government went to Brussels to talk with NATO missions was last Monday. Mm-hmm.
So if this is too fast, when is the next time they should do it? When is the time when the parliament should consider it that it is coordinated with NATO allies? Well, yeah, to coordinate is not a matter just of talking, it's a matter of listening. And so, I think it's good to give NATO allies, countries upon which Kosovo's security depends, kind of a chance to think about what they heard and to comment on it. You talked about... I'm not going to give you a date. Okay. So will this happen in the time you think of your successor? Will we I'm get still an not army? going to give you a date. Okay, one thing that happened dramatically in the last month is also the whistleblower, Elezaj, came out, the special prosecutor working on the court. I noticed you didn't go and visit Lake Lumezi like Ms. Apostolova did in the time where people were protesting against this. So how do you comment on the fact that, visiting Lumezi, the head of prosecution, at a time when people were protesting, is actually seen as a sign of, is it seen as a sign of support? You didn't do it. Why didn't you do it? I'm not going to comment on what another diplomat does. A diplomat's job is to exercise influence. How he or she determines to exercise influence, I'm not prepared to argue about that. What is the sign you gave us by not going to visit him? Were you supporting the protests then? Look, I think it's very important that the indictment on the phony pensions case was filed last Friday. I would rather focus on the responsibility of institutions to do their job, in this case the prosecution service. I think there's been too much focus on the prosecutors. I think this is a distraction from pursuing the case. I think it's very important for people to spend more time worried about whether these phony veterans are stealing money from Kosovo's government or Kosovo's children than which prosecutor did what when. There's an important institutional factor here, and the institution of the prosecution service needs to move forward. If it can prove a case in court, that's the important thing. One thing we haven't seen of, you talked about seeing more indictments, but nothing on the sexual violence during the war. You have supported women with other projects. Last time you were here, it was 2nd of March. You were sitting down with women fighting for their inheritance. Have you made a difference to women's role in Kosovo in the time you were here? Do you see any success? What do you see that you've changed from the moment you come to when you're leaving? I think we've made a difference. I think the women of Kosovo deserve more credit than our American embassy does. Certainly, if we think back to the show in March when Arietta was sitting over there, I think we've stayed in touch with her. Thank you for putting us on the show together, because she's a very powerful person, someone to be reckoned with. Thank you for coming and standing by our side in the same panel. No, it was a pleasure, and we've stayed in touch since. She has made a lot of progress. She's formed an NGO. She's interacted with other NGOs. And her case is being appealed. The judge gave up her case completely. Okay. Yeah. So I think the strong, resilient women of Kosovo are really asserting themselves. I think that's a good thing. There's progress being made. Inheritance cases filed by women are up to 3%. Okay, that's not a great number, but it's better than 0% it was a few years ago. The women are registering their property in their own names now, up to 7% or something. That's progress. There's a lot more to do. There's this kind of government agenda on women's property rights. I think there are 18 laws involved. And 2 of them have passed through the Assembly. Some are in the Assembly, some are still in the government. I think there's more work to be done, but I'm pretty satisfied that we've made a contribution. I'm also happy that more women are coming forward to report domestic violence cases. I don't think there are more domestic violence cases. I think there's more reporting of a number of domestic violence cases. That shows, first of all, that women are
being stronger. And secondly, there's a little more trust. Are you happy with the response of police on cases of violence against women that we saw recently, like the Jakova case? Well, yeah, Jakova was horrific. Yeah. I mean, there's no way to paint that any other way but a failure of the system. And there's an investigation ongoing. There are people suspended. The aftermath seems to be making progress, and I hope we all learn from that circumstance. But I think there are other cases when women are coming forward to report domestic violence cases where judges are taking them seriously or treating them as real victims. I think it's important that we recognize that domestic violence, it's a crime. Two final questions. Are you still committed as a country to the multi-ethnic character of Kosovo? What does this mean, not only for Kosovo, but for America? I mean, how committed are you? We're absolutely committed to the multi-ethnic character of Kosovo. The United States is, of course, a multi-ethnic nation. We consider our diversity a source of pride, a source of our strength and power. I think that is increasingly true in Kosovo as well, and you look at artists and musicians and sports figures in Kosovo who see diversity being a strength, and absolutely we're committed to it. So these games with the borders, what do you think of them? Games between Thaçi and Vučić on actually dividing on ethnic lines. What do you think of that? You know, on the dialogue, our position is to give the two countries the space to negotiate a deal that would be in the interest of both countries, that would be acceptable to the populations of both countries. But the Constitution of America is sacred, right? So would you find that Constitution of Kosovo is sacred as well, in a sense that the president, according to our Constitution, does not have the right to change borders and negotiate such a deal? So why are you supporting a disrespect of the Constitution of Kosovo? Look, our position is to give both countries space to make some kind of a deal that they can sell domestically in both cases. You know, I'm not going to get into what the elements of that deal are. I was asked the same question 5 times on Rubicon a couple of weeks ago. I'm going to give you the same answer today because our answer hasn't changed. Is we are encouraging the two countries to try to make a deal. We're not offering a blank check, which is an American idiot. And if people of this country don't like that deal, how is that deal viable? Our position is that any deal has to be domestically sellable in both countries. Okay. So, you know, and I'm not going to be prescribing exactly what the deal should look like. Our position now is the deal has to emerge organically from the two countries, and you know, we're trying to give the country space to achieve some kind of deal. Finally, what are your 3 tips for your successor? Being a man of experience of 3 years with our parliament, institutions, civil society, what would be your 3 tips? Well, without too much time to think about this, I have to say, you know, a couple of things. First of all, there's a giant division between regular people in Kosovo and politicians. And if you only talk with politicians, then you don't really understand, you know, what Kosovo is like. So I think, you know, get out of town, get out of the office, hike in the mountains, you know, go to bars, go to restaurants, meet regular people. I think that's very important. Second is you have to have a long-term vision. There are good days, there are bad days in Kosovo. There are days we're stabbed in the back, and there are days that we help Get laws. A medal. Well, for me, it's about achieving objectives, not anything personal. So, you know, the day that the border demarcation agreement was passed through the Assembly, I think that was a really good day for me. It took us 2.5 years to get there. Happy to see the European Parliament kind of inch Kosovo further along towards visa liberalization, so that's good. But long term, you know, there's got to be a long-term vision because not every day is going to be a great day where you achieve your objectives. And you know, third is 50% of the population of Kosovo is 25 years or under. That is a tremendous source
advantage for Kosovo, but it's also something you have to be very careful with not to lose. You want to make sure these people stay here, that they contribute to the future of their country, that they not get discouraged by their parents, my generation, as to what they're doing that affects their future. So it's really important to stay focused on the young people of Kosovo, which are really the source of strength for the future. Mr. Delawie, thank you. I wish you luck in your future career. You are always welcome in Kosova. Kjo ishte krejt që kemi përgatitur për ju sonte ndoqët intervistën me Ditmir Bushatin, Ministrin e Punëve të Jashtme të Shqipërisë dhe Delawie, ambasadorin e Amerikës. Vazhdoni me na shkruajnë kallxo.com, deri tajtën e ardhshme, natën e mirë.